Profilet e Mustine Kokalarit, Yusuf Luzajt dhe Sejfullah Malshovës u prezentuan në tri video të shkurta krijuar Enkas për të rinjt. Një projekt i Autoritetit të Dosjeve dhe Fondacionit Friedrich Ebert synon të shpalos mendimtarët që kundërshtuan komunizmin. Ike, vetëm pak muaj më parë, komunistët i kishin vrarë dy vëllezrit. Profilet e mendimtarëve të majtë, Mustine Kokalari, Yusuf Luzaj dhe Sejfullah Malshova janë prezentuar në tri video të shkurtra nga Fondacioni Friedrich Ebert. Videot janë pjesa e dytë e një projekti të Autoritetit të Dosjeve dhe Friedrich Ebert në kuadër të studimeve për 10 figura që në vitet 40 kundërshtuan e luftuan komunizmin si ekstremi së majtës, duke dhënë alternativa që pa çka se premtonin liri, nuk fituan. Prezantojmë tre figura të këtij botimi. Ato janë vërtet figura të së shkuarës, por që japin shumë informacion dhe shumë vlerë për të sotmen dhe për të ardhmen. Le të mbështetemi te këto figura të majtës historike për të kuptuar se çfarë mund të bëjmë më mirë në këtë moment që jemi. Për realizimin e profileve janë shfrytzuar arkivat, kujtimet e figurave historike dhe dosjet e ish-sigurimit të shtetit, që shpalosin një përndjekje të tyre deri në vdekje ose deri në rënjen e regjimit. Elementi i syrit i lupës i hekurave janë element thelbësor në video. Mundoheshim të thoshim, okay. Nëse Mustinea ka qenë në këtë vit në Tiranë, në një librari që kishte 2 muaj që kishin vrarë vëllezrit. Çfarë do mendoja unë se do të kishin vrarë vëllezrit, dhe do më vinte dikush do më thoshte që a mundet që të përfshihesh në diçka e cila potencialisht të ka vrarë vëllezrit e vetë do vritesh. Pra, çfarë dilemash ekzistenciale mund të ketë njëri i tillë? Mes së majtës janë përzgjedhur idealistë, romantikë, nostalgjikë që besuan, u zhgënjyen dhe vuajtën pasojat e një ideologji ekstreme, që erdhi në pushtet duke premtuar lirinë e barazinë, por e ktheu vendin në një burg të madh. Mustineja vdiqi së mur, Yusuf Luzaj u nda për 5 dekada nga familja, ndërsa Malshova vdiqi vetëm në fjerë. Kritikat kishte ardhur edhe për Sejfullah Malshova.